jemi rikthyer në studio, tani do të shkojmë tek zona e preferuar, ku kemi të ftuar në studio Yzgen Dautin, astrologun tonë i cili do të na përcjellë 12 shenjat e horoskopit. Le të shohim se cila do të jenë shenjat me fat në dashuri për 14 shkurtin. Mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirëmëngjes, mirë se ju gjej. Do plasit dashuria? Do plasit dashuria, duhet ishit veshur me të kuqe ju sot, po... Po kemi komo. Apo keni komo? Kemi komo. Prit se kemi të kuqe në zemër. Do ta shpalosim se si do jetë edhe për ju. Po nuk e dinim, më fal, nuk e dinim se ç'a do ndodhte nëse do kishte dashuri apo jo, prandaj nuk u veshëm dhe ne kështu. Po, ju jeni fillimisht ju duhet të përgatiteni, ç'a ta dini. Po. Po, por nëse e merrni gjithmonë për bazë horoskopin. Ditën e mërkur, patjetër që marrim për bazë. Ndaj e kemi këtë rubrik në program, por duhet të visheni me të kuqe. Të mërkurë. Të mërkurë. Por, një pyetje, Yzgen, pse sot je veshur me të zeza, ç'të shka ndodha ndaj nga ju? Po, ka vdek ndjenjat? Ndjenjat e gafores, kanë kohë që janë ndjegur. Ne po përpishemi të kryejmë ca fije të reja, po dhe ato i këpusim. Krijo këputësh kjo muhabet. Po, po. Mos ndosha je ndar? Edhe bën vaki. E thamë në tekst nduket. Edhe bën vaki. Mirë, po zakonisht, nëse zakonisht kur ne ndajemi kështu përfundimisht, se këto janë ndarje kështu, sot po nesër jo. Kur ndajemi përfundimisht, vishemi kështu me të bardhë që mos bim sy. Me ndaj gjë kështu. Thjesht je kështu sepse po vuan pak nga dashuria. Jam kështu sepse kjo e përfaqëson moodin tim. Okej, super. Shkojmë tani për sa i përket 12 shenjat e zodiakut. Shenjat e cilat do të kenë fat në dashuri, cilat janë? Po, unë do i nisë me rallë, si gjithë se cila meriton besoj një shpjegim. Dashi do e ketë shumë mirë, pjesën e dashurisë për gjatë muajt shkurt. Favorizohet shumë nga planetët që përqëndrohen në ujor faktikisht, por dashi merë më të mirë në mundshme të planetëve dhe Venusi me 16 vjen në ujor. Shku që për posë kësaj, energia mund të ndjetë edhe me 14. Dashi do jetë në qift edhe është në periud shumë të mirë stabilizimi. Për ata dashi kanë pasur probleme dhe konflikte në qift, është momenti i qetësisë dhe Shën Valentini do jetë më shumë si një pretekst për t'i rregulluar gjërat. Dhe pas kësaj, çdo gjë do jetë si shumë më mirë. Duke qënë se janë dhe në një periud stabiliteti financiar, pra do e kenë paran shumë mirë, do arrin t'a shiojnë si ç'duhet. Kështu që për dashi nuk mund të themi do jenë gjë më pak apo më shumë normales, por do jenë shumë të stabilizuar. Janë korrekt. Do janë korrekt edhe mirë në dashuri. Do kalim të kdemi që është konfuz dhe nuk po din se si ti bëj zgjedhjet. Kështu që ose ka dema që janë komplet single, ose ka dema që po meren me shumë opcione. Dhe duke qenë se po meren me shumë opcione, ndoshta Shën Valentini nuk i ze shumë mirë, nuk i ze shumë të qartësuar dhe të ta kendar mendjen se me këdo meren. Kështu që për këtë arsye nuk mund të them që do jetë për demin Shën Valentini këtë vit, por do jetë viti dashurisë për demin. Për pos 19 shkurtit që, më fal, 14 shkurtit që nuk do jetë në mënyrë tipike, pas 19 shkurtit që hynë sezoni peshve, aty demi stabilizohet më shumë dashuri. Bukur. Kalim tek binjakët. Binjakët për Shën Valentin as ato nuk mund t'ja premtoj sepse kanë pasur më shumë darje. Kështu që do jetë një periudhë mbyllje kapitullish për binjakët, do kenë ndarë pikat mbi, do kenë marrë vendime, eksa mund të rikthehen, persona që i duan prap, po binjaku është shumë i lodhur, mendërisht, shpirtërisht, duhet përkushtohet shumë në shëndetin mendor dhe po ashtu dhe fizik, kështu që dashuria nuk ka qenë fare e bukur jo këtë vit, po përja 7 vite tek binjaku. Kanë vuajtur, janë ulur, janë ngritur, janë ndarë, janë pajtuar, janë tradhtuar. Kështu që nuk besoj që 14 shkurt i vlen për ta këtë vit. Deri tani shenjat e para duken larg. Larg. Dashi po, demi binjakët jo. Okej, këto janë më rregull. Dashi ishte korrekt, pra nuk ishim në një gjë specifike, duhet të them. Duke theksuar që binjaku ka vitin e vet, përpos që në shkurt nuk do ndjehet gjë ende. Do i hapen rrugët në dyer karriere, do i hapen dyer të mira për rrugë jashtë edhe gjëra të tilla, por për dashurinë është koha të jenë pak më vetëm. Uvër? Oke. Kështu që do njëjmë edhe lajme ndarje për binjakët, por uroj që të t'i qënë një ndrejtim të mirë. Me gjitha të, po thuaj se rkojt e fundit në ekrane, shohim në rrjetet sociale që shumë
çifte të showbizit shqiptar janë darë. Janë darë. Se pikërisht ky vit ka qenë një boom darjes retrograd duket. E kam përmendur pjesën e Plutonit që ka ardhur në Jor dhe Plutoni është i kaosit, është planeti i kaosit. Çdo kush e transformon mënyrën se si jeton dhe me njerëzit që ka pranë. Jo më kot janë përmendur edhe çiftet ndryshme që janë darë. Praktikisht. Cilat janë? Po ne përmendëm herën e kaluar Besi dhe Gjensilën. Më pas ndarjet të tjera kanë qënë, po ndoshta nuk e dia janë aktuala, po kanë qënë me kodhe janë deklaruar tani Dafina, që unda me gig dhe direkt ke tjetri, kupton, varet se kur i kapin dhe lajmet portalet, se ne nuk jemi, nuk mund themi që astrologia është fiks në ditën që dhe lajmi, varet kur janë ndarë në të vërtet. Pra nda jo gjithmon jemi në sinkronizim me këtë gjë. Me gjitha të, në ditë sot flasim që showbizi shqiptar është në i thyer. Është i thyer. Jo vetëm këtu edhe jashtë, ne po ngjojmë në mënyrë të vazhdueshme dhe për çifte që mendohet se janë bashkë, ne zbulojmë që nuk e kanë follow njëri tjetrin. Pastaj kemi edhe zën ka midis njerëzish. Për shembull, nuk ka njerëz që Dafina nuk është zën. Mund të përmendim persona që nuk janë që ka bashkëpunuar dhe nuk i kam në Instagram. Përveç Gikut, nuk kam më të bëjmë me Lindën, me Tajnën, me Janinën. Janina është këngëtare e re që sapo kam bashkëpunu edhe mua më ka pëlqyer shumë kënga. Por që nga kjo kanë kaluar në Diz Direkt. Që ishte më interesante, ishte që Ledri ka bërë një interviste dhe ka thënë që nuk mërzita mund me Dafinën, diçka tillë. Kjo intervista ka qenë pak e fundit, kështu që të shohim njerë si do reagoj. Dash gaforre janë këto. Reagimi pas deklaratës. Po, vështirë. Do kalim tek gaforja, te unë. Hajde, tani jemi gjithë sy e vesh. Tani, me thënë të drejtën, për Shën Valentin, nuk e di këtë vendimin do e marim në moment fundit, kështë për gaforen do jetë një vendimi marë në moment të fundit, sepse gaforja në shkurt ka dikë. Nëse mund tjetë duke folur, mund tjetë eks, mund tjetë drejt një njohje, apo një takimi të ri, pa rëndësi ka kjo, nuk e kanë ndarë mendjen, por për Shën Valentin do marri dhurata. Sepse është periudha shumë e mirë edhe e famës, edhe e admirimit, kështu që mund të ketë edhe admirues që gaforës do i bëjnë dhurata. Për këtë arsye mund t'i premtoj dhurata dhe gjëra të bukura, por nuk mund t'i premtoj që do përfundoj me atë që feston Shën Valentinin në këtë shkurt. Ç'po përpiqesh të përcjellësh? Po përpiqem të përcjell që me atë që gaforja po merret, okay, me 14 shkurt, nuk ka për të... Pra jo domosdoshmërisht do e ketë partnerjetë. One night stand, thua. Mund tjetë një provë, një eksperiment social. Mund tjetë që po jep një shans dikujt. E shikon se janë këta të rinde sotëm. Provë, thot, eksperiment shikon social. Shikon se ne gaforet kemi vujtë shumë nga dashuria, po ta njës ka më. Ju keni, vetëm për ju janë shkruajtur historit më të mëdha të dashurisë. A thua? Po, në gjithë kanë pasur të bënë dhe me Luan, mos harro. Edhe me Luan, dakord jam. Se Luani ka bërë ato deklaratat e forta dhe gestet e mdhaja që kanë ngelur në përlibra romantik. Por, deri këtu jemi te gaforja, njihuni, eksploroni opsionet edhe ndajeni mendje në fund, sepse viti është shumë i gjatë për ju, kështu që keni një rrugëtim të gjatë në lidhje me çiftet dhe partneritetin. Kalëm të Luani. Si që kam thënë, janë dy kategori, Luan që me lidhje toksike ndahen dhe Luan single që gjen dikë, që mund tjetë shpirt binjak. Ajo kategoria që gjen dikë, do e festojsh në Valentinin. Por, më vjen shumë keq të them që kriza shumë të mëdha do kenë Luanët e lidhur që nuk i kanë dhënë zgjidhje problematikave ende. Luanët që merren me lidhje toksike dhe Luan që ndoshta janë abuzuar shumë duke duruar dramat e të tjerve. Do me thënë, Luani që mbajtë si shenjë egoiste, është këthyrë në një njëri shumë altruist, shumë tolerant edhe shumë pacient, pra të duruar, vetëm e vetëm që të duroj partnerin apo partneren, është momenti që t'i api vendimin, t'i api duart, do thoja unë, dhe të ndahet. Një pjesë tjetër që është single, do gjeti kështë do godasi, por nuk e di, do me thënë, nuk është e përcaktuar nëse është fiks afat gjatë apo jo. Di thjesht që do ketë njohje. Kalojmë tek vigjëreshat. Për vigjëreshat, po. Do festojnë Shën Valentin, do jetë një periudhë shumë romantike, por sidomos për vigjëreshat që tashme e kanë dikë. Për njohje të reja, nuk mund them ende një vendim të mirë, por që po, nëse mbajnë të hapur media dhe rrjetet sociale, ato do ketë njohje dhe do godasin për Shën Valentin. Do kalojmë tek peshorja.
Peshoja po, do e shijoj më së shumti, Shën Valentinin, do marrë një dhuratë që mund tjetë shumë e madhe, diçka e papritur ose një dëshirë që dikur e ka shprehur dhe që i vjen pikërisht për Shën Valentin. Përpos dramave dashurisë që kanë kaluar, do e ndaj një ditë të caktuar të Shën Valentinit për t'ja kaluar shumë mirë me partnerin apo partneret dhe mund të kenë një udhëtim të papritur, kështu që ndonjë bilet për peshoret. Okay. Për sa i përket akrepit, akrepi është, siç e kam thënë, në sfera familjare, kështu që vetëm për çiftet afatgjatë Shën Valentini do funksionojë. Akrepat single janë të përqendruar tek biznesi, tek puna, nuk po i intereson shumë dashuria. Kështu që me thënë të drejtën, Shën Valentini vetë si koncept nuk është shumë për akrepin, se akrepi është pak dark. E don gjën e fortë, e don dashurinë, por nuk është se do priste festat për ta bërë Shën Valentinin. Okay. Po të dashuroj akrepi e bën përditë Shën Valentinin. E ka pak gjashme me Luanin këtë gjën. Përditshme. Po. Shigjetari për vete është pak i ngarkuar me punë, por që dashuria do jetë deri diku e stabilizuar. Përveç Shën Valentinit, shigjetari do i duhet dhe një javë në një udhëtim apo në një pushim, kështu që nuk mund të them që do jetë dita eksakte më e mirë e tyre, por një javë pas datës 14, për shigjetarin dashuria do jetë shumë e përmirësuar. Kështu që mund të themi që deri diku, nuk mund të themi që eksaktësisht do jetë dita më e bukur e tyre. Okay. Kanë akoma punë për të marrë me dashurinë dhe për këto lidhjet që mund të jenë pak jo shumë stabil, duhet t'i stabilizojnë. Kalim tek Briciapi. Për Briciapin po, është një nga shenjat më me fat dashuri për gjithë vitin 2024. Kështu që Shën Valentini mund ta konsideroj qershin bitort, por do kenë dhe momente të tjera që do jenë më kulminante se sa Shën Valentini, sepse Shën Valentini është në fillim të vitit, pra është në shkurt, në muajin e dytë. Kështu që praktikisht do jenë duke zyrtarizuar një dashuri ose duke konkretizuar një dashuri për një hap më lartë. Kështu që Briciapët le të themi që do bëjnë hajër në këtë aspekt. Okej, do shkojmë në këtë moment te Ujori. Tani Ujori duhet më thoni ju. Më thuaj, më si thoni, na thoni ju. Si e mendon ti për Ujore? Po, në çfarë faze të jetës mund ta gjejmë veten? Po nuk e di, sepse është individuale. Po, është individuale, mund të i parashikoni ju Izgen. Patjetër. Më jeta fort për dashuruarit dhe ata të cilët presin që të dashurohen. Po, patjetër që po. Ujori do jetë qendra vëmendjes në shkurt, kështu që përveç se do marrë dhurata nga partneri partnerja, do marrë dhurata edhe nga admirusit. Edhe për ata që janë single, do jenë me idenë që mund të jenë vetëm, por do i gjinde dikush për Shën Valentin dhe do krijojnë njohje dhe do krijojnë admirusa që do i ndjekin për gjatë rrugës. Kështu që me pak fjalë ujori për këtë Shën Valentin nuk bie në tokë, dhe mbi të gjitha është i rëndësishëm fakti që Shën Valentini ndodh në sezonin e ujorit. Pra data 14 shkurt, një lindur në 14 shkurt është i shenjës së ujorit. Kështu që o shkëlqeni ju, o nuk shkëlqen askush në këtë Shën Valentin. Dhe kalojmë tek shenja e fundit, tek peshit. Peshit po ashtu janë të mbushur pak me konfuzion, kanë kaluar një krizë të freskët të dashurie, kështu që nuk e kanë shumë në terezim, e thënë të drejtën. I premtoj që pas datës 19 në sezonin e tyre, dashuria do rëzgjohet dhe do shkëlqej sërisht, por fatkeqësisht Shën Valentini nuk është dita e tyre. Mund të them që pas datës 16, duke qënë se Venus i planeti i dashuris, i dhuratave dhe i parave hynë në ujor, aty fillon Shën Valentini vërtet për ujorin, për binjakun, për peshoren, sepse vala do ju kapi pak si pas 16-ës. Në 14 mund të themi që është një ditë pak më bazike. Megjithatë, peshqit duhet të presin dhe pak. Duhet të presin dhe pak. Po. Mirë, Izgen, ne të falenderojmë shumë për çka përsole tek na. Ju falenderoj ne gjithashtu. Ne do të takohemi sërish të mërkurën në një lidhje direkte së bashku. Edhe do të shohim se çfarë do ndodh. Jemi me sy e vesh për të parë edhe çfarë ndodh edhe në showbizin shqiptar. Mirë, faleminderit shumë Izgen. Një ditë të bukur dhe një javë të mbar. Faleminderit.